Ja Shqipërisë ja dhe vini lajm këtu. Dhe i lajm këtu. Tu s'marr përgjegjësi Bled Çuçi këtu tani, mos mos e katrojnë këtu punë tani. Sigurisht nuk është përgjegjësia Bled Çuçit, por një përgjegjësi e ka dhe Bled Çuçi që nuk godet grupet kriminale këtu. Jo, këtu përgjegjësinë ka policia, nuk e ka Bledi njerëzit. Po nëse policia si individ në vetë.